Ana tjetër e medaljes, pse kënga e Donaldit mund të jetë dedikim për Beatrixin? Ditën e djeshme, aktori Donald Veshaj nxori në treg këngën e tij të parë Nuk Je. Dhe interesi publikut për të kuptuar nëse ishte një dedikim për Borën apo Trixën ka qenë shumë i madh. U tha se ishte për Bora Zemane, në fakt pasi u vure detaj numrit 5 në fund të klipit dhe fansat e zjarë të ishqiftit. Për të ndikur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E din se ajo është data e përvjetorit të tyre, por, ka gjithmonë një por, fansat të zjarët ka nga të dyja anët dhe në aplikacionin TikTok qarkullon një video e Donaldi dhe Beatrixët ku flasin për numrat e fatit. Ka shumë njerëz që besojnë tek numrat e tyre të fatit si pas ditë lindjes apo rastësive të ndryshme, ose i përkojnë gjithmonë me të njëjti numër, ose dhe numrin e Angelit të tyre. Në këtë natë, pas spektakli, Donaldi flet me Trixën i thot kësaj të fundit se numri i ti është 5. Me këtë numër ai tregon se ka hasur kudo. Ka prekur mikrofonin, ndoshta i referohet moshës. Numri 5 ka qenë dhe numri i fanellës kur luante futboll. Beatrix në anën tjetër i thot se ka numrin 11 dhe ai thot se 11-a është një tjetër numër që e ka hasur shpesh në jetë dhe madje ka dashur ta bëj tatuazh, një rufe njësoj si vathët që Trixa kishte vendosur atë natë. Rastësi mund të jetë edhe kjo. Pas kësaj video, njerëzit janë prapë në vend të numëron sepse Donaldi ngatërroi edhe një herë jetën. Sigurisht që ka njerëz plot që mendojnë se është një strategji për klikime dhe nuk i dedikohet asnjërs prej vajzave. Thank you.